Zelenski ka marrë draftin e planit paqes nga Shtetet e Bashkuara. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelenski ka marrë një draft të një plani paqe nga Shtetet e Bashkuara, tha zyra e tij në deklaratë. Sipas mediave të huaja, zyra e tij shtoi se Zelenski pret të diskutojë mundësi diplomatike me presidentin Donald Trump në ditët në vijim. Lajmi vjen pas raportimeve të një plani sekret paqe të negociuar midis Shteteve të Bashkuara dhe Rusisë. Sipas raportimeve, Ukraina do duhet bëjë lëshime të konsiderueshme territoriale, të heqë dorë nga disa lloje armësh, të zvogëlojë madhësinë e forcave të saj të armatosura dhe të njohë rusishtën si gjuhë zyrtare si pjesë e planit propozuar. Zelenski era dakord të punojë mbi dispozitat e planit pas një takimi sot, siç thuhet në deklaratë e cila u nda me rrjetin social X. Ukraina është përpjekur për paqe që nga sekondat e para të pushtimit rus dhe mbështet atë, tha Zelenski, pas sqaruar a mbështet detajet e mëtejshme.